Fitoria që Vllaznia arriti kundër Teutës në ndeshjen e fundit të vitit kalendarik 2022 që çon ujrat në Shkodër, shërben për të rikthyer entuziazmin në kampin Kuqeblu dhe për të qenë në rrugën e duhur drejt objektivit maksimal që ka skuadra. Dëmtimet e shumta në mbrojtje kanë qenë një nga problemet e skuadrës së Josës, të cilat kanë ndikuar jo pak në rezultat. Mungesa e Bulatović dhe Juric për disa ndeshje bën që Vllaznia të humbte disi terren me kryesuesit. Mirpo triumfi i kundër Teutës shërbeu për të dhënë disa sinjale nga një tjetër e part, ai i sulmit. Edhe përpara futbollistët kishin probleme dhe nuk po shënonin, e tregojnë faktet që gola shënuesi më i mirë i Vllaznis është një mesfushor, Herald Marku me 4 gola. Por në këtë ndeshje u zhbllokuan dy sulmues, të cilve ju mungonte goli prej disa kohësh. Kajna Nunjes nuk gjente rrjetën që nga fitoria me Tiranën në fazën e parë dhe shënoi 2 gola kundër Dursakëve. Përveç golave, bindje dhe loja e tij për të udhëhequr ekipin. Por edhe Ardit Hoxha u zhbllokua me 11 metrësh. Për sulmuesit është i rëndësishëm goli. Esat Mala gjithashtu bëri paraqitje pozitive duke fituar 2 penalti. Në pritje të Aralicës dhe rikthimit të Liridon Latifit, Vllaznia mund të shkojë qetë me pushime. Por siç tha Josa, një fitore nuk mjafton për të mbyllur të gjitha telashet dhe problemet që ka skuadra. Vend për përmirësim ka gjithmonë.